jo gjitha gjërat ashtu si duken edhe janë. Ne gjithë dim këtë, mirë po kësa herë na vërteton edhe një libër tjetër, e që është sugjerimi jonë për këtë javë. Është libri Kur mbylla syt nga Linda Green. Linda Green është autore angleze e cila qysh në moshën 9 vjeçare ka filluar të shkruaj këtë gjanër. Libri saj i parë nuk është botu, mirë po kjo nuk e ka bojë që me shty pandrën e saj, po me vazhdu me ndjek ambicjen e saj të femilis. Ajo tashmë ka 10 romane të botuara, disa qmime e pashtu, shkrimet e saja janë të botuara në disa nga gazetat më prestigjoze. Në faqet e para, autoria tregon se si mund të ndihet një nën e cila ndoshta njihet që ka dështu në kujdesin e fëmisë të vet. Dhe normalisht që kjo është diçka shumë e dhimbshme dhe që ndoshta shumë nëna mund me kuptu. Ani pse është Mr. Krem, është diçka që mund të ndodhë në të vërtet realisht. Gjithë ngjarja zhvillohet në një qytet ku nana është duke lujt me vajzën e saj 4 vjeçare ku ka fshetas, mirë po në momentin që ajo mbyll syt, vajza e saj zhduket. Pra në momentin që ajo mbyll syt dhe vajza e saj zhduket, kjo është dhe arsye pse libri quhet Kur mbylla syt, tmerri i vërtet fillon këtu. Gjitha nënat, po dhe gjitha ata të cilë të lexojnë, do e kuptojnë realisht se qysh mundet mu një nëse hum dikane, sidomos një fëmijë i cili ndoshta nuk mundet mu gjinë në asnjë mënyrë. Mirë po, ajo që e mundon shumë është nuk mundet mi besu askujt, sepse thamë në fillim, jo gjitha gjërat si duken edhe janë. Pra rëmbyesi mund të jetë i njohur ose i panjohur. Në kohën e Halloween, është ajo në librat më të mirë që mundin në mi lexu, Mr. Krem ose thriller horror. Librin Kur mbylla syt e gjeni në librarin Duke Gjeni.